drejtësisë së kryeministrit ton, në rastin kur ata flasin për sistemin e drejtësisë. Unë besoj që vendimi, ju që thoni se po ndërhyjnë në sistemin e drejtësisë. Besoj që vendimi është politik. A duhet pas ekzekutivin ndërhyrën në legislativin në sistemin e drejtësisë. Besoj që është vendimi politik. Nëse dëshiron të qenë korrekt deri në fund, atëherë shko te drejto gishtin aty ku është fajtori. Nëse s'ta ka... Kjo ka qenë vetëm një bluf me arsyetu dështimin veri për 20 vjet. Po, blufi qeverisë. Sepse kryeministri doli ka qeton, as prokurorët nuk i raportojnë Vučićit. Vučići kallëzoi para të gjithëve se me bo me dy standarde, kur janë në sistemin e drejtësisë përgjësit që marrin vendime. Unë besoj që vendimi ka qenë politik. Unë më kërkoj përgjësit që është politik. Se kryeministri Kurti ka kërku veting. Besoj pa kërku veting. Ka kërku veting për shkak jo vetëm këti vendimi. Po dhe shumë vendime të vetë tjera të cilat i kanë liru kriminerë të se kanë dënu me kushte. Unë besoj që është vendimi puro politik. Së është tjera e parë. Pse ti po e idealizon sistemin e drejtësisë, thuj se për herë parë ndodhi një rast i tillë eklatant kur dikush që akuzohet për terrorizëm lirohet në këtë mënyrë. Momentin kur kryeministri flet për sistemin e drejtësisë, këtu zhurmonit gjithë të thonë është duke ndërhy pavarësia sistemit e gjyqësorit. Urnot ashtë i kërko përgjësimin. Urnot kërko përgjësimin atë ku duhet. A mundesh me thonë se KCZ-ja dështojmë në organizimin e zi? KCZ-ja do me folë për këtë kriminelin që ndërhyrje. Dhe atër folë dhe për komunikatën e shteteve të bashkuarat e Amerikës foli për të gjitha. Cilin nuk do t'i ndjek penalisht barikadu si dhe ata që kanë kryk si atë. Atë në që se je i sinqert edhe korekt të shteteve të bashkurat Amerikës në fjallë nëse mundesh. Apo më dëgjon 2 minuta? Apo më dëgjon? Jo, po dëgjone. Vetëm po du me e adresu aty të elaborojmë përgjësit. Ka një paralele për situatën. A mundesh me thonë sa që KCZ-ja ka dështu në organizimin e zgjedhjeve veri? Jo, sepse institucionet e sigurisë nuk kanë arritmi ofru siguri edhe me pas një mbarvajtje normale zgjedhjeve agje. Pra ndaj edhe ka dështu. Do me thonë, pse ke dështu ti me sjell pantiqin juk? Do me thonë, ti ke qenë nuk ke pas asë mundësin më të vogël. Do më thonë, këtë dështu për aty në barikaduze, e para. E dyta, onë e mendoj, jo mi bindu që vendimi është politik. Nuk e ka liru drejtësia. Me gjithat pantiqi ka mbet në duart e drejtësia. Nuk është që është liru. A i veç ju ka ndru masa.